të ndëruar sot mëngjesin, zotë Rit, do të na ndihmoj Reinaldo Pipiria, ai është me shoqatën kombëtare të ndërmjetësve të pasurive të paluajtshme të Shqipërisë. Reinaldo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi. Kemi parë gjithmonë herë pas here kur lexojmë sëmos shtypin e ditës, shohim lajme që kanë bënë natyrisht me pronat e patundshme, të cilat variojnë nga momenti në cilën ndodhemi, nga momenti ekonomik global, por natyrisht edhe çfarë ndodhet në vendin tonë. Aktualisht çfarë momenti po kalon Shqipëria gjithmonë lidhur në këtë aspekt. Është një treg i cili është duke performuar, sidomos pas tërmetit dhe pas pandemisë, duke që ka pasur një rritje konstante të tregut. Diku në 2019 duhet të ketë qenë 4% rritja e tregut vjetore, në 2020 7% që ka ridimensionuar në faktikisht kërkesën dhe gjatë 2021 duhet të jemi diku tek 15%. Pra po flasim nga 840-860 milionë euro që duhet të ketë qenë në 2020 në afërsisht 1 miliard euro për 2021. Çfarë kuptojmë kur themi rritje e tregut? Rritje e kërkesës, rritur oferta, por nuk ka të bëjë vetëm me shtimin e metrave të ndërtuar, por rritje e tregut do thotë rritje e kërkesës për rritje e gjithë transaksioneve, pra jo vetëm ofertës dhe kërkesës, po, edhe shitblerjeve, Kështu që jemi në këtë vazh, në të njëjtën kohë mendojmë që në të njëjtin trend jemi dhe deri në këtë moment gjatë 2022-shit. Pra po flasim çdo ofertë e re që vjen në treg në përgjithësi konsumohet. Shitet shpejt. Pra ka kërkesë nga po themi njerëz ndryshëm, cila është baza blerëse? E dim se kush baza blerëse vazhdon të jetë familje 40-45, familjet e reja, pra domethënë 35-45, janë persona të cilët kanë një punë stabil dhe i përqasen kollaj sektorit bankar. Për kuriozitetin tuaj, gjatë vitit 2021 sektori bankar ka financuar rreth 360 milion euro. Kemi një grafik që e tregon edhe se si është rritur kredia pra për shtëpi këtu. Po, ndër vite, po të shikojmë diku në 2019-2020 duhet të qenë 200-220 milion euro, ndërkohë në 2021 total ka qenë 360 milion euro, pra kredia e re e financuar nga sektori bankar dhe vetëm rritja neto e balancave të bankës, e outstanding në banka, ka qenë rreth 150 milion euro. Pra, në të në janë amortizuar, por në të një të ka pasur rritje. Tregon që janë apartamente që janë duke u blerë me kredit. Në pjesën më të madhe, po, sot, në fund të 2021, outstanding bankave duhet ke qenë 1.2 miliard euro. Dhe 1.2 miliard euro ka qenë për kredit për shtëpi. Dhe flasim diku tek 1.85 miliard euro është i gjithë outstanding i bankave në fund të 2021 për kredit për individ. 65% e këtij portofoli janë kredit për banesa. Çfarë preferojnë më tepër shqiptarët të blejnë? Një apartament, një pallat të ri, një apartament, një pallatet ekzistuese që ndoshta mund të ketë edhe një çmim deri diku dhe më të arsyeshëm. Çfarë ke bërë më së shumti? Ka shumë të bëjë në stadi i jetës ku je. Pra, nëse je një familjar me fëmijë, patjetër që ndoshta do të bësh një negociat, do shikosh një apartament ekzistues të para viteve 2015 ose para viteve 90, për shkak se ka lokacionin e mirë me shkollën, kopshën dhe nuk të jep të presionin për të çuar në një institucion privat, akademik privat. Ndërkohë që nëse një familje e re, pa fëmijë, patjetër për shkak të buxhetit mund të jesh duke u vendosur fillimisht në freskë ose në astil dhe më pas me ecurinë e punës, e karrierës, stabilitetit ti mund të përqasesh në qendër. Sot zonat më të preferuara janë astiri dhe fresku, pra vazhdojnë të jenë këto që gjenerojnë më shumë transakcione për shkak të edhe të çmimeve më të mira. Edhe çmimit më të arsyeshëm. Në fakt kemi ne një grafik në analizë që shumë interesant dhe që tregon zonat e Tiranës dhe shikojmë freskun, astirin, rrugën e Kavajës, pazari dhe liçeni Thad Bloku gjithashtu, ku nëse për shkak të tërë Tiranën janë shitur 991 prona, atëherë në fresk janë shitur 53, vetëm 53, 76 në astir, 24 të rrugë i Kabajës, 12 të pazari ri, liqeni i fat, 29 dhe 26 të bloku, por interesante pasaj dhe këtu fillon edhe kuptojmë, është edhe të shmimi se si varion nga zona në zonë, pra 78 metrë katror është të kfresku, ndërkohë që të bloku do të shkonte 108 metër katror. Kemi marrë një sample në Tiranë, po flasim tani. Kemi marrë një sample gjatë 2021. Bloku është në fund me 213.500, po shikojmë dhe në krye pastaj kemi astirin dhe freskun me 51 dhe 57, po themi këto janë në mijë euro. Po, nga sample që kemi marrë, domethënë kjo është dhe sot nëse do të flasim këto janë çmimet
diku në fund të 2021 și fillim të 2022. Okay. Sot astirin dhe freskun për të ndihmuar me statistika, sot duhet ta kemi freskun diku tek 700 euro metri, astirit tek 800 euro metri. Pa ka pësuar. Pa freskun shpak më lirë, ndoshta një nga zona më të lira në Tiranë. Po, është po freskun ngelet zona më e lirë në Tiranë. Pse shpe, pse? Mua m'pëlqen freskun. Krahasoj me astirin për shkak, nëse do të zgjidhja midis së dyre do të thosha freskun. Unë patjetër që një pjesë e pëlqejm për ajrin dhe për ujin, por aksesi ka vazhduar ka qenë problematik. Aksesi në rrugët kryesore për të dalë nga fresku, ka trafik shumë. Për të vajtur në punë, për të çuar fëmijët në shkollë ka shumë trafik. Ndërkohë që astiri ka investime me rrugën me Po edhe është jo aq shumë i dendur dhe në të njëjtën kohë mendoj që niveli i shërbimeve pra kryesisht është zhvilluar shumë shpejt. Dhe po hysh në rastin tani shikon që janë bërë sa gjëra, nëse ke një vit pa kaluar do habitesh domethënë sepse është ka një dyndje shumë të madhe kjo nuk diskutohet, por si ndryshon në bazë edhe të lokacionit pra që duan blesh shtëpi. Për shembull, çfarë do të thotë blesh shtëpi në kryeqytet dhe çfarë do të thotë blesh shtëpi për shembull në zonë bregdetare, bie fjala për shembull. Atyre, për të ndihmuar me statistikat, në kryeqytet mesatari sot në Tiranë është diku tek i gjithë sembullit që kemi marrë, na çonte diku tek 1100-1150 euro për metër katror. Kryeqytet mesatar në kryeqytet. Mesatar në kryeqytet 1150, po them. Duhet kuptojmë për shkak se kemi dhe ofertë të mjaftueshme nga apartamente para viteve 90, ka vazhdon ka. Po kjo agregon të gjitha bash pra. Ja agregon të gjitha bash. Ndërkohë që nëse flasim për Durrësin sot, Durrës mund të gjejmë apartamente me 800 euro metër katror. Në Vlorë mund të gjejmë apartamente me 900 euro metër katror, ndërkohë që në Saran mund të gjejmë apartamente me 800 euro metër katror. Pra në momentin që del nga Tirana, patjetër që kjo, domethënë, është më ulët. Pra Tirana mban pavarësisht që Vlora, po themi, okay, Vlora ka psuar rritje. Ka zhvillim goxhave dhe ato në Lungomare për shkakun janë bërë goxhat shtrenjta. Pjesa Buzetit thonë. Atje mund të jenë 1400-1500. Sa do të thosha, pra në Vlorë kemi mesatarë 100, por në zona caktuar shkon 1200-1500, domethënë patjetër që ka. Edhe për Saran, në vërtet, domethënë kemi mundësi të gjejmë 800, por arrim dhe 1500 dhe 2000 shtatë. Shpje bukur me pamje nga gjiri, po themi, do të pushton të... Pa tjetër. Për shumë, ka një mënyrë, bje fjala, që se do të blesh një shtëpi në bregdet. Ka të bëj, për shumë, momenti kur ti e zgjedh për ta bler këtë shtëpi? Blihet një shtëpi në bregdet në verë, për shumë? Shumë e vështirë. Ose është shumë e vështirë, sepse shumica nga komunikimi me antarët e areas, me zyret e ndërmjetësimit. Të gjitha shumica transaksioneve ndodhin në maj, maksimumi, mezi qershorit, janë mbyllur dhe fillon tempi tjetër i sezonit turistik, domethënë. Nuk do të thotë kaq. Se një shtëpi, kam përshtypjen, Aulona po ta ngjet atë që një shtëpi plazhi në verë kushton më shtresë sa. Do të bësh një janar shkurt. Janar shkurt i më mirë. Blieni janar shkurt që të mund ta kesh. Shumica ka pasur, domethënë, sidomos vazhdojnë ka shumë kërkesë dhe transaksione me shtetas çek, polak, gjerman në Sarand. Në Durrës duhet kemi gjerman dhe holandez. Një patjetër që ka pasur një prurje, pavarësisht jo shumë të madhe, por ka pasur një prurje nga Ukraina, si të cilët kanë dalë nga zona, kanë arritur të dalin nga zona e konfliktit. Po italianët, mendoj që do të ishin ndër të parët që kanë. Duhet të jenë në Durrës, duhet të jenë në Durrës, por nuk është se kam një lloj feedbacku që këta janë duke investuar, ndërkohë që patjetër që kemi parë që është ridimensionuar mënyrën se si kërkojnë ukrainasit. Pra ata që kanë arritur të dalin nga zona e luftës, janë duke parë për apartamente të cilat do qëndrojnë, jo apartamente pushimi, por të ketë ca shërbime dhe ca facilitete për. Pra mund të jetojnë një vitës. Ardhja e huajve është parashikuar prej vitesh dhe kjo do të thotë edhe rritje të çmimeve. Kanë xhepa më të thellë se shqiptarët, të ardhurat më të mira, po themi, evropianët. Tëra vjen anglezët, nuk janë ardhur ende, po që e di që kanë shkuar në Spanjë, kanë shkuar në vendet bregdetare dhe preferojnë që të blejnë gjëra në mesdhe. U pëlqen mesdheu. Kjo do ta rrezikonte, po themi, blerësin vendas në kuptimin që do ta nxirrte jashtë tregut, është po më shpirt të blesh para se të vinë të huaj dhe të çmimet të shkojnë edhe më lart. Unë do të isha pro që është mirë që kemi të huaj që investojnë, është kapital i freskët i cili hyn në Shqipëri, nëse ky kapital shpërndahet në mënyrën e dur për të gjithë shoqërinë, mendoj që nuk do të kishim këtë rrezik. Në të njëjtën kohë mendoj që kërkesa e vendasve është e përqendruar kryesisht në qytete ku ka mundësi punësimi, pra Tiranë, Durrës, Vlorë, Korçë, ndërkohë që pjesa që është, po themi, pjesa e shoqërisë mbi nivelin e mesëm, ata mund të përballojnë të mund të investojnë. Për të flasim pak edhe për këtë. Me që jemi Rinaldo. Njëra gjë është që të kesh atë shtëpinë në Tiranë, pra ku ti do rrisësh fëmijët edhe do shkollën afër, ose kërkon ca facilitete, varet se në cilën shtres bën pjesë, mund të shkosh edhe në kodrat
jashtë Tiranës, pra ata që e kanë këtë mundësi dhe e çojnë pasaj kanë dhe shoferin, kanë edhe ku diun se çfarë. Shaperonin në shtëpi dhe datot. Hequr kjo. Ka njerëz pasaj që janë një stres tjetër, por një investim në bregdet. Cilat janë disa nga zonat në bregdetin shqiptar, mendojnë që ofrojnë potencial. Qoftë edhe për një investim, po themi jo gigant, për një vilë në bregdet si në një politikani. Po flasim për gjëra më të thjeshta, apartamente në bregdet. Cilat janë disa prej zonave më të kërkuara dhe me potencialin më të mirë, nëse mund të japim një këshill. Mendoj, domethënë nga statistika që kemi mbledhur, mendojmë që kryesisht nëse marrim nga Veriu në jug, Velipoja është ka mundësi për të investuar në apartamente, Shëngjini, zona e Ranës së Hedhur në të njëjtën kohë ka mundësi. Po bëhet ndërtim atje. Durrësi ka pasur historikisht mundësi, qoftë për elitar, po themi për vila, qoftë edhe për apartamente, Vlora dhe Saranda. Këto janë hotspotet gjatë bregdetit, të cilat të ofrojnë mundësi për të investuar. Ka patjetër komplekse vilash në Qeret, po mendoj që janë për shtresën mbi Gjilazi që tash ofron apartamente. Gjilazi ka pasur mundësi, historikisht ka pasur mundësi. Po çfarë pak më ndje, pra që se prekin pak po gradecin Korçën, se këto janë qytete që sëmos Korça që ka tërhequr shumë vëmendje, atë çfarë do? Mendoj që me investimet e fundit Korça ka përjetuar një, domethënë vetëm se janë dhënë lajmet që do të bëhen kompleks vilash, ka një rritje të çmime nga 406 euro për metër katror rreth rrotull zonë ku do të bëhet investimi. Dhe në qytetin e Korçës ka një rritje që shkon 600-800 euro. Si ka disa projekte në Kodrat, po themi në një zonë të Korçës. Po gradisë e Korçës tani, po themi Korçë më tepër tani po eksplorohet në si mundësi për të investuar. Dhe ishte kjo një moment i dur për shkak për të hyrë në Korçë, po themi me një investim, me një gjë të tillë duke parashikuar që çmimet do të rritë. Po mendoj gjithmonë të kënë që do të shfrytëzoj rritjen e çmimeve që të mos i mbaj lekët kot në bank nëse ka. Por t'i hedhi në pronat paluajtshme, sepse ato garantojnë të paktën mbajtjen e vlerës ose rritjen e saj. Unë i kam këshilluar miqtë e mi që më kam pyetur çfarë është duke ndodhur në Korçë, kam thënë ky është momenti, nëse ke financa, atëherë investo në një apartament në Korçë, sepse me shumë mundësi pas 5 vitesh, kur të rregullohet pak më tepër infrastruktura, sidomos në zonën ku po ndodhin investimet, do të kesh mundësi të shpresosh stadiumet kanë përshtypjen. Ka dhe shumë nga ata që e shikojnë vlerën e një shtëpie se si mënyrë të mirë investimi, për shembull për ta lëshuar më pas me qira apo me Airbnb që po lulëzon shumë edhe vendin tonë. Ka dy mënyra, domethënë e para investon për ta dhënë me qira normale mujore. E dyta është investimi për ta dhënë me Airbnb dhe edhe ky treg është dinamik në Tiranë çdo, sidomos në apartamente të palateve para viteve 90 ka shumë mundësi sepse e ble me një buxhet të limituar, pra që shumë e rregullon e sistemon, kanë lokacione shumë të mira edhe pranë institucioneve. Po. Shtetërore, ka të huaj, të cilët vinë mund të qëndrojmë disa javë dhe normalisht jeta në hotel disa javë nuk është aq komode sa një apartament, kështu që domethënë janë vërtet mundësi shumë mira investimi. Po. Dhe kthimi i investimeve në pasuri paluajtshme në Shqipëri ka njohur një trend i cili shkon mesatarisht 8% në vit, kështu që shumica e kanë shfrytzuar këtë mundësi derisa normat e interesit kanë qenë goxha të ulta në bankë 0.01. Pra ti përkrahason 0.01 me 8%. Me 8% në vit që rrjedh qoftë nga rritja normale e vlerës ndër vite, por edhe nga mundësia e dhënies me qira. Pra sot nëse investon nëse bën një krahasim midis buxhetit vjetor të qiras dhe çmimit të një apartamenti, sot jemi në raportin e 17 vite. Qar. Pra blen një apartament dhe për 15 dhe 17 vite e ke marrë mbrapsht. Në fund, do doja që të bënim edhe këtë. E dim që çmimi i lartë sugjeron edhe që kërkesa është e lartë në një zonë. Nëse mund të flasim për kryeqytetin që mbetet ti e the, po themi tregu më i madh imobiliar, njerëzit vinë në Tiranë sepse punojnë në Tiranë. Cilat janë zonat më të kërkuara në Tiranë? 1 2 3 4 5, nëse mund të bëjmë një e përmenda pak më herët Fresku, Astiri, rrugë Kavajës, në të dyja, po në të dyja ekstremet ka zhvillime, në të njëjtën kohë rrugë Kavajës dhe mendoj zona e Oxhakut, pra tek Spitali Pezën, në atë zonë ka kërkesë, po vazhdon ka kërkesë. Janë duke zhvilluar dhe zona e Alidemit në njëjtën kohë, po këto janë zona që tre më shumë. Po më elitare mban, sepse e di që për shkak të zona pranë stadiumit të ri, po, sidomos. Zona rrugës Elbasanit, kthej nga ana jon, po themi, jo nga ana ambasadës amerikane, por sidomos pjesa po ta ndej ndoshta. Po, ku po ndërtohet. Po, pjesa e liceut, po themi, kjo zonë këto ose mbi liceun është shumë e kërkuar. Zona më elitare. Rruga e Salës, siç quhet. Mustafa Matoi nuk ka më ndërtim. Jo. Mendoj që zonat të cilat janë duke tërhequr dhe gjeneruar transaksione,
është zona e tek Air Albania, okay, që vazhdon ka shumë ndërtime, dhe mendoj dhe krau tjetër i liçeni, po flasim për elitare që janë pran digës. Ndërkohë që ka vazhdimisht transakcione, po ndoshta jo në vlerën më të madhe, janë pjesa e liçeni thatë, po të shikoni. Ka pa fund. Kur flasim për elitare, këto të dyja, Air Albania dhe Diga e Liçenit, janë ato që treqin. Jo, kam shumë pyetje, po. Hej, jepi, bëj edhe një pyetje. Hajde, kam afër zyrën, kështu do të vi përsëri. Jo, se është dhe kjo, natyrisht, ne e pamë dhe çmimet se cilat janë. Ndërtohet, ne shikojmë dhe kudo që rrotullojmë kokën, shikojmë pallate gjigante, apartamente që shpesh herë themi dakord, por nuk i afrohemi dot dhe dua të thjesht të pyesja për këtë që fuqia blerës në vendin ton. Rritet, ulet, pra këto apartamente kaq të shtrenjta, kanë vërtet para shqiptarët, njerëzit, po themi të pak njerëzit shtresa e mesme, po themi shtresa më ulët që të blejnë. Do të kuptojmë që për sa kohë që nuk ka stok, mendoj që ka një kërkesë, nga ana tjetër kam bërë një krahasim të ardhes sot. Në Shqipëri, nëse marrim vetëm pjesën që njënojmë të ekonomisë, sot një familje shqiptare duhet të investoj diku të 10 vite të ardhurat e veta për të blenë një apartament. Në ky si raport, në kontekstin shqiptar mund të merret disi që ndryshme, nëse marrim në konsiderat dhe pjesën gritë e ekonomisë, shkojmë në nivelin e 6 dhe në 7 vite që janë raporte që janë... Pra për këtë duhet jemi realiteti që dhe duhet të analizojmë pjesën që njëmë të ekonomisë, plus duhet të marrim në konsiderat dhe pjesën që nuk njohim të ekonomisë dhe kjo është shpjegon, domethënë që pse jemi në këtë situatë kaq të qëndrueshme. Ti shikon te kredia, pra që kredia marrë kredisë në banka është më shpejt se sa dikur që ndoshta ishte gati. Sektori financiar vazhdon ka oferta me norma vërtet shumë të mira, 3-4% në lek, 1.5% në euro, Euribori vetëm në fillim të majit ka dal pozitiv, ndërkohë që ka qenë negativ të kohë, që ka qenë shumë i për të investuar. Është komode pra për të marrë një kredi dhe për ta shkryer atë pa nga pak. Çfarë faleminderit. Renato Pirria, zonja zotrin nga Narea, që është emri i gjatë këtu, por e kam të shkruar atë shoqata kombëtare ndër mjeteve të pasurive të palueshme të Shqipërisë. Faleminderit për kohën, vetë dhënë që ndave me ne.